Së paku 4 persona kanë gjetur vdekje nga rëshqitja e tokave në jug të Zvicrës dhe Italisë. Shkak për gjendjen e krijuar janë bërë shirat e rëmbyeshëm që ka përfshirë rajonin gjatë këtyre ditëve. Dy gra gjetën vdekjen kur një rëshqitje e dheut shkatroi shtëpinë e tyre pranë qytetit zviceran të Luganos ditën e diel. Përgjatë kufirit një pensionist të mbesa e tij humbi jetën pasi masivi dheut shembi shtëpinë. Shirat e rëmbyeshëm pritet të vijojnë për të gjithë rajonit dhe të dy vendet kanë paralajmëruar për mbytje të mëdha. Niveli i liçenit në Lugano dhe Maggiore janë në pikën e tyre më kritike. Prej ditësh këto rajoni po përballen me një situatë të vështirë për shkak të shirave të rëmbyeshëm.